Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan u takua me Vladimir Putin, duke shpresuar të bindë liderin rus që të bashkohet sërish një marrëveshje që lejon Ukrainën të eksportojë grur në mënyrë të sigurt. Moska u torroq nga marrëveshja në korrik, por Putin e bëri të qartë se nisma nuk do të rikthehej tani. Putin shuaj dhe shpresat për një ringjallje të nismës së grurit, duke thënë se perëndimi duhet së pari të përmbush kërkesat e tij për lehtësimin e eksporteve bujqësore ruse. Perëndimi ka hedhur poshtë ato kërkesa më parë dhe ka thënë se nuk ka asgjë që i ndalon ato eksporte. Gjithnjë më shumë anije mallrash nga Ukraina përdorin një korridor civil, pavarësisht kërcënimeve ruse. Kremlini refuzoi të rinovojë marrëveshjen e grurit kur ajo përfundoi në korrik, duke pretenduar se një marrëveshje paralele që premtonte heqjen e pengesave ndaj eksporteve ruse të ushqimit dhe plerave kimike nuk ishte respektuar. Moska u ankua se kufizimet në transportin dhe sigurimet penguan tregtinë e saj bujqësore, edhe pse ajo ka dërguar sasi rekord gruri që nga viti kaluar. Disa kompani kanë qenë të kujdesshme për të bërë biznes me Rusin për shkak të sanksioneve, megjithëse vendet perëndimore kanë dhënë garanci se eksportet e ruse të ushqimit dhe plerave kimike janë të përjashtuara nga sanksionet. Marrëveshja origjinale ndërmjetësuar nga Kombet e Bashkuara dhe Turqia në korrik 2022 lejoi që afro 36 milion ton drithra dhe mallra të tjera të largoheshin të sigurta nga tre portet të Ukrainës, pavarësisht luftës së Rusisë. Që kur Putin u torroq nga nisma, Erdogan është zotuar vazhdimisht të rinovojë marrëveshjet që ndihmuan në shmangen e një krize ushqimore në pjesë të Afrikës, Lindjes së Mesme dhe Azisë. Ukraina dhe Rusia janë furnizuesit kryesor të grurit, elbit dhe vajit të lulediellit dhe mallrave të tjera, në të cilat mbështeten vendet në zhvillim. Sekretari i Përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres i dërgoi së fundmi ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov propozime konkrete që synojnë të çojnë eksportet ruse në tregjet globale dhe të lejojnë rifillimin e nismës së detit të zi, por Lavrov tha se Moska nuk ishte kënaqur me këto propozime.